Së shpeti, pritet të publikohet kënga e saj. Antonella Berisha jep një lajm për të gjithë ndjekësit dhe fansat e saj. Së shpeti do të publikoj këngën time. Por, ajo ka thënë disa kohë më parë në disa intervista që do të publikonte një këngë vetëm. Për të ditur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Por ka edhe dy këngë të bëra me Mevlanin, se cila pritet të jepet së shpeti, këtë ende dhe Antonella nuk e ka vendosur, se do të jetë kënga solo apo me Mevlanin. Ne jemi të gjithë shumë kurios të dim dhe të dëgjojmë. Shpresojmë shumë të jetë diçka e bukur dhe meqense në fokus ka dashurinë, shpresojmë të jetë vërtet e bukur.